Ngordhja masive e shpendëve në pularitë e Durrësit kanë gjallur reagimin e Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Dy deklarata nga ky institucion në harkun kohor të më pak se 24 orëve. Në njoftimin zyrtar të publikuar para ditën e sotme, kjo ministri bën me dije se fermat janë vendosur në karantinë deri në daljen e rezultateve laboratorike, ndërsa lajmërimi është bërë nga dy subjekte shpendëritëse. Sipas deklaratës, deri më tani raportohen rreth 200.000 shpend të ngordhur dhe rezultatet tregojnë sëmundjen e laringotracheitit infektiv në shpend, që nuk transmetohet e njerëzit dhe as nëpërmjet produkteve ushqimore nga shpendët, por pasoi nuk përbën rrezik për shëndetin publik. Është e rëndësishme të theksojmë dhe të sigurojmë konsumatorët, deri më tani nuk ka asnjë rast ku të jetë shfaqur influencë aviare, gripi shpendëve, nënvizohet në njoftimin e ministrisë. Duke siguruar se janë marrë masa të menjëhershme për parandalimin e përhapjes së sëmundjes dhe deri më tani nuk është raportuar asnjë rast tjetër. Në bazë të njoftimit zyrtar rezulton se kanë ngordhur 200.000 pula, ndërkohë që të dhënat nga terreni përkojnë me 500.000 shpend të ngordhur.